Ora, mas cuidem para esse pichão. Atërë nga vini? Nga Xhilani. Me cilin qëllim? Ja, kjo është, s'ka komend që me folë të bo. Kemi arme ndimu normal, për vlasni tonë. Po, diçka nuk... Nuk organizohet, diçka organizim nuk ka që është duhet. Qëfar mungon? Po, mungon, a ka këtu kush i për cilë vendosjen e shpërndarjen e nuk përduket të i bashkijës. As kush? Mungon organizimi. Mungon organizimi. Është dyqysh jo në regull. Nuk është... Po, së është më rëndësia jo? Faleminderit. Nuk është më rëndësi. Faleminderit për mbështetjen. Faleminderit. Mirëmbrëma. Ju nga vini? Nga Kosova. Me cilin qëllim? Shaj solidariteti me vllazëritorin shqiptar. Pra keni si ndihmë? Po, sa kena pas mundësi. Faleminderit. Ushqim, ujë, rroba pak. Faleminderit. Super. Po të sjellë ndihmë. Në shenjë? Shenjë respekti. Ku konsistojnë këto ndihmë? Nga Thëranda, Suareka. Jo, ku konsistojnë ndihmat? Ndihmat ku konsistojnë popull. Çfarë janë pra janë? Janë ekologjinë, ushqime, batanie, gjona kështu. Faleminderit. Faleminderit. Nuk kemi komë lanë. Nuk kemi komë lanë, dim ku dëto. Askush nuk është përgjegjës për këtu. Askush nuk është përgjegjës. Mungon organizimi. Organizimi mungon shumë. Edhe ne jemi të gatshëm të bartim gjitha gjërat për mungon organizimi. Janë të orë 50 kamion rrugës, janë të orë 50 kamion rrugës, nuk ka as organizim, as ushtri, as një përgjegjës që e pranon apo s'dihet. Atë çojmë në popull drejt, atë i hedhim në det. Faleminderit. Zot mirë. Mirë broma, atërë ju jeni nga? Nga Kosova. Dhe keni ardhur këtu për? Për të sëllë mjëllë. Qëfar përmbaj këto ndima, pra ushime veshme? Ushime për të nëmuar. Si është atmosfera këtu? Atmosfera ato përse i këllu krejtë. Ka organizim, ka koordinim? Jo, la organizim nuk është. Harë që një e gotja të bitë për joshta, asë në mëllë, asë në ramehi. Pra farë? Heqës. Konkretisht vini? Fjeri. Këto ndima të shfar përmbaj? Veshje, gjëra, ndresa, ambulesa. Po shikoj që jeni të qërjentuar, nuk ka një organizim si pas... Jo, tani sa erdhëm, pra ndaj se dim vendin, të qërjentuar si jemi. Ju mini për përfundimit të mini.